Më thoni, komendë e dy gola 3-0 fitore Shkëndija, gjeson humbjen 1-0 në ndeshjen e parë me Trakajn dhe sërish për vitin dytë me radhë kualifikohet në play-off. Kënaqur? Po normalisht jemi të kënaqur. Dy vite me radhë përsëritim atë suksesin. Se përket ndeshjes, siç e thash edhe në presë, ne i patëm shanset në ndeshjen e parë, mirëpo ndonjëherë futbolli ka të ndryshojnë gjërat. Edhe pse ishim shumë kishim vetbesim se do ta kalojmë Trakajn, pam një ndeshje të mirë, edhe pse ishte koha shumë e nxehtë. Ajo vërejt edhe te lojtarët, por e dëshim më shumë fitoren. Sa i përket golave, unë çdo herë jam këtu për të shënuar ose për të bërë asiste, por më shumë jam për të fituar Shkëndija të arritë sa më shumë sukses. Shkëndija pati fat në ndeshjen e parë në Vilnius të Lituanisë, mendoj që përkundër tre goleve të shënuara dhe sot nuk pati fat. Dy herë korniza e portës, disa mbrojtje të mira të portierit kundërshtar apo edhe disa huqe të Shkëndijës. Mendon që ekipi po luan mirë dhe krijon shumë shanse? Po normalisht ne luajmë mirë, tash ne sulmuesit e kemi për detyrë të krijojmë më shumë raste, tash nuk mund të hyj çdo rast. Për shembull unë pata dy raste në Trakaj atje kur luajtam, nuk shënova, këtu i realizova dy. Donjëherë futbolli ka të tillë, nuk mund të shënosh, por banon për ku jep dhe shënon më njëherë dy. Kështu që jemi të luajtur shumë mirë, bëjmë shumë raste që thot shumë mirë, shënojmë shumë golla, nuk është rastisht me tre kundërshtarët që kemi luajtur, kemi shënuar shumë golla. Kjo do thotë se kemi një ekip shumë të mirë kualitativ, sidomos në ofensive. Nesër po tërheqje e shortit në Nyon. Cilën ekip kishe dashur? Po normalisht tash play-off, çdo ekip është kualitativ, nuk ka ekip të dobët. Normalisht tash fati do të jetë pak me ne. Nuk e di cilat ekipe kanë ngelu, por kush do të bërë, ne do të japim maksimumin të bëjmë atë që nuk e kemi bërë asnjëherë. Do të japim maksimumin që kemi dhënë deri sot. Tash më të tjetë dalëm kohës të shumë. Problem është vetë kualifikimi në play-off, dy golet e shënuar. Ma thuaj ndjenjen të largosh nga tereni dhe ovacionin në gjithë në këmbë duke thirrur pas. Ishte emocion? Po normalisht është emocion. Ne luajmë futboll për shikuesit. Kur shikuesit të duan, ajo motivi më i madh. Normalisht ndonjëherë edhe ne gapojmë, por për çdo herë hapim më të mirën. Kur ato na përkrajnë në mënyrë më të mirë dhe në fund edhe shpërblehen shumë mirë sepse të kesh për krajnë e tifozve të është një diçka që nuk mund të blesh me asgjë. Ajo është vetë jo. Unë i falemendoj të gjithë që më kanë përkrau dhe risot. Falemendoj ato që ka kanë artë në këtë temperatura të mëdhaja, shumë dze. I falemendoj balistët që nuk në lënë sot vetëm. Me të vërtet ne kishim nevoj për ata, se futbol i thashe dhe maherët luat për tifoz, nuk luat për vetëm për vetë.